Zoti ju bekoft të gjithëve dhe të gjithave, të gjithë spektatorët, vëllezërit, motrave të kishës që kongregohen në kishë, një përshëndetje të dashur për të gjithë juve në këtë ditë. Dhe kështu një herë më shumë do jemi këtu sot duke i dedikuar këto minuta Zotit ton për të refleksionuar, për të lexuar Biblën, për të lutur, për të kënduar, për të mësuar doktrinën dhe fillimisht për ta vendosur në praktik gjithçka që Zoti na jep dhe dëshiron të na mësoj. Kështu që në ditën e sotme jeni të gjithë të ftuar për të vendosur vëmendjen tuaj. Unë e di që në shumë vende, në disa shtete tani më është rihapur kisha, por sidoqoftë ka akoma shumë njerëz që nuk kanë mundësinë për të shkuar në kishë. Kështu që do jemi këtu së bashku deri në ditën e fundit kur të lejohet që të rihapen të gjitha kishat, që ju të mund të shkoni në kishë për të kënaqur me dhuratat shpirtërore, me vendosjen e duarve, me dhuratën e profecisë, dhe të shfrytëzoni dhe të jeni aty me të gjithë vëllezërit bashkë si një kishë vetme. Dhe në ditën e sotme do jemi duke i kënduar Zotit. Do jemi këtu duke i kënduar Zotit si gjithmonë, duke i kënduar një himn, do jemi duke kënduar himnin 190, kështu që ju me himnarët tuaja, duke kërkuar himnin 190, dhe do jemi duke i kënduar Zotit dhe quhet i shenjtë i madh Zoti i përjetshëm. Le t'i këndojmë Zotit ton me gjithë zemër dhe me fytin ton, me gjuhën ton. Le t'i këndojmë Zotit. Santo, santo, grande eterno Dios, con alegría hoy te alabamos, Rey de Reyes, grande capitán, todopoderoso guerrero. Honor y gloria, luz y dominio, tributaremos todos a ti. Santo, santo, eres tu Señor, Dios de las batallas glorioso. Alabadle cielos, tierra y mar, toda su iglesia, sus mensajeros, alabanzas, cantos de loor. Hoy unidos te elevaremos, juez majestuoso y reverendo, fuego y vida eres Señor. Santo, santo, eres tu Señor, Dios de las batallas glorioso, Rey de siglos, solo eterno Dios, veraz y justo, incomprensible, inmortal, autor de todo bien. Eres tú el anciano de días, y para siempre entonaremos el canto eterno de redención. Santo, santo, eres tu Señor, Dios de las batallas glorioso. I bekuar dhe i adhuruar emri i Zotit ton. Falenderojmë Zotin për mëshirën e tij, që ai gjithmonë ka pasur për ne, që nga fillimi. Dhe sot, ne do jemi duke mësuar se si është shfaqja e çdo dhurate shpirtërore.
Unë e di që vëllezërit dhe motrat që janë pjesë e kishës, që shkojnë në kishë, ata që shkojnë prej shumë vitesh, prej shumë kohësh, ato tani më e dinë dhe njohin se si shfaqen dhuratat shpirtërore në kishë. Por, duke pasur parasysh që ka shumë të rinj në kishë, dhe gjithashtu kam shumë spektatorë gjithashtu, njerëz që nuk kanë shkuar asnjëherë në kishë, nuk kanë pasur mundësinë të shkojnë në kishë, por që kanë qenë duke na dëgjuar gjithë këtë kohë, kanë dëgjuar mësime gjatë kësaj kohe dhe kemi qenë duke folur mbi veprën e Shpirtit të Shenjtë, mbi atë premtim që Zoti i dha qenieve njerëzore që do dërgonte Shpirtin e Tij të Shenjtë që të ishte me kishën dhe me njerëzit, me burra dhe gra, që donin Zotin, që hapnin zemrën e tyre me Zotin. Zoti bëri atë premtim të mrekullueshëm që do dërgonte Shpirtin e Tij të Shenjtë dhe ne kemi parë veprat e Shpirtit të Shenjtë, frytet e Shpirtit të Shenjtë, shfaqjen e Tij dhe dhuratat shpirtërore, të gjitha këto i kemi parë. Kështu që sot gjithashtu do jemi duke u rikthyer dhe së lexuarit disa vargje që kemi lexuar tani më herët e tjera, por janë të rëndësishme, sepse ka njerëz që duan të dinë se si shfaqen dhuratat shpirtërore, sepse ka shumë pyetje, ka shumë dyshimet që njerëzit kanë dhe bëjnë mbi mënyrën se si shfaqet Zoti me qenie njerëzore. Në antikitet, Zoti foli dhe i tha Abrahamit, Mojsiut, dhe i tha që ai do ishte duke folur nëpërmjet vizionave, nëpërmjet ëndrave dhe nëpërmjet profecisë dhe profetëve. Por ai do bënte një përjashtim me Mojsiun dhe Mojsiut Zoti do t'i fliste ballë për ballë, dhe shihte në fytyrë. Dhe të gjithë profetët nëpërmjet Biblës patën shfaqjen e Zotit apo Zoti i foli në këtë mënyrë, nëpërmjet profecisë. Dhe prandaj ne sot do jemi duke rikaluar disa vargje të Biblës që na tregojnë të shfaqje të këtyre dhuratave shpirtërore dhe ne do mësojmë nga to. Kur ne të kemi njohje, kur ne të mësojmë doktrinën, kur ne të dim shumë gjëra në lidhje me Zotin, ne do dashurohemi akoma më shumë me të. Zoti do na japi lumturi dhe gëzim dhe dëshirë për të vazhduar përpara dhe për të kërkuar atë Zot të vërtet. Sepse ka shumë njerëz që kërkojnë Zotin, por nuk e kanë gjetur rrugën e vërtet për të shkuar tek Zoti, ose që Zoti të shfaqet në jetën e tyre. Ne lexojmë Biblën një edhe shumë herë dhe duhet ta lexojmë shumë Biblën. Aty, në të, do të gjeni jetën e përjetshme, do të gjeni rrugën që të çon tek Zoti, do të gjeni shumë përgjigje të dyshimeve tona që krijohen tek ne, dhe aty do të gjejmë dhe do na hiqen të gjitha dyshimet, frikat, mosbesimi. Dhe do fillojmë që të kemi besim dhe të besojmë në Zot. Kështu që Zoti tha që ai do ishte duke na folur nëpërmjet profetëve të Tij në dhjetën e vjetër para Zotit Jezukrisht. Ai ishte duke folur nëpërmjet profetëve dhe atyre i fliste në vizione dhe u fliste në ëndra gjithashtu, dhe Shpirti i Shenjtë merrte gojën e tyre për të folur. Kjo është mënyra se si Zoti shfaqej në antikitet, por Zoti gjithashtu bëri shumë premtime nëpërmjet profetëve, që për të ardhmen do thot pasardhjes Zotit Jezukrishtit. Ai do ishte duke dërguar Shpirtin e Tij të Shenjtë, dhe që Shpirti i Shenjtë do ishte aty me të gjithë njerëzit, me të gjithë burrat dhe gratë, sepse më parë Shpirti i Shenjtë vetëm shfaqej nëpërmjet profetëve. Por Zoti bëri një premtim që në të ardhmen ai do shfaqej me të gjithë dhe tek të gjithë. Zoti do ishte me të gjithë, tek të gjithë. Shpirti i Shenjtë do i drejtojë. Shpirti i Shenjtë do t'i mësojë
do marrin fuqin prej së larti, do marrin shpirtin, ai do jetë gjithmonë me të gjithë kishën, me të gjithë besimtarët, me të gjithë burrat dhe gratë që kërkojnë Zotin. Dhe kjo shfaqje, këtë shfaqje Zoti e premtoi dhe efektivisht Zoti e përmbushi premtimin e tij të mrekullueshëm. Dhe prandaj, ne në herët e shkuara në mësimet që pata mundësinë t'ju jap, ne kemi lexuar në Ungjil dhe tek epistolat apo tek letrat që apostujt dërgonin, lexuam shfaqjen e këtyre dhuratave të Shpirtit të Shenjtë. Lexuam gjithashtu dhe mësuam shumë gjëra. Dhe sot, që njerëzit mos kenë asnjë dyshim, do jemi duke qenë më të qartë në disa dhurata. Që njerëzit të mos kenë asnjë dyshim, sepse ajo që ndodh sot është që ka shumë vende ku njerëzit thonë që janë kristian, apo ku thonë që ka shumë kisha, apo besime kristiane që lexojnë Biblën, dhe ata thonë që kanë Shpirtin e Shenjtë, ata thonë që kanë apostujt, që kanë profet. Por, kur dikush shkon dhe sheh realitetin, është e gjitha një gënjeshtër, sepse dhuratat shpirtërore janë dhënë nga Zoti. Zoti është ai që na jep dhuratat shpirtërore, çdo burri apo gruaje që janë të gatshëm dhe të përgatitur për t'i marrë ato. Kështu që të marrësh dhuratat shpirtërore, apo të jesh apostull apo profet, ose t'i japësh një profeci një personi, apo të flasësh në gjuhë qiellore dhe të marrësh pagëzimin me Shpirtin e Shenjtë, të flasësh në gjuhë qiellore, kjo nuk mësohet. Këtu në tokë nuk ka asnjë institut, nuk ka asnjë universitet që na mëson që se ç'duhet të bëjmë për të qenë apostuj, apo çfarë duhet të bëjmë që të jemi profet, ose të marrim mësime për të mësuar se si të profetizojmë, sepse unë kam jetuar eksperienca me shumë njerëz që kanë ardhur në kishë dhe më thonin, atje në kishën time gjithashtu profetizohet, atje në kishën time unë po marr kursin për të marrë Shpirtin e Shenjtë, dhe atje na mësojnë që të flasim disa gjuhë, dhe themi këtë apo atë, dhe fillonte ky person të më tregonte se si flisnin këto lloj gjuhësh që i kishin mësuar, që t'i fliste, por nuk ishte më gjuhë të tjera, ishin vetëm pak fjalë dhe ishte gjithçka, dhe këtë ata quanin pagëzimin me Shpirtin e Shenjtë, por para se të kishin këtë bënin mësime se si të flisnin. Dhe njëjta gjë është ajo profetëve dhe apostujve. Një kurs që bëjnë për kisha të tjera, dhe kur personi i përmbyll këtë kurs, kur studion atë që i kërkojnë në kurs, atëherë i japin një diplomë dhe i japin titull apostulli apo profeti. Por ne sot, kur do jemi duke lexuar vargje pas vargu, jo të gjitha sepse janë të shumë, po disa vargje, do arrim të kuptojmë që dhuratat shpirtërore, që shfaqja e Shpirtit të Shenjtë nuk merret pasi bëjmë kurse speciale, nuk merret sepse unë bëj mësim se si ti marr gjuhët, apo se si duhet të bëj që njerëzit të sillen kur unë i vendos duart, kështu që njerëzit bëjnë sikur bien, sepse ka kurse, dhe se si njerëzit të rrëzohen teksa marrin pagëzimin e duarve, ndërsa të tjerë thonë jo, në kishën time Zoti më flet dhe unë ndjej. Unë kam një ndjesi dhe pata ndjesin që duhet t'i dhuroja para komshive të mi, dhe në këtë mënyrë Zoti më flet. Disa të tjerë thonë, mirë, le të hapim Biblën, dhe mbyll syt, do hap Biblën dhe të shoh se cili është mesazhi që Zoti po më jep. Zoti do më flasi nëpërmjet një mesazhi, ndaj të hapim Biblën. Zoti do më flasi këtu tek libri 2 i Kronikave 32. Dhe thotë që ishte një luftë që pati Senakeribi kundër Judasa, ky më dha mesazh, ky ishte mesazhi që më dha Zoti.
ky mesazh nuk është se më kënaqi shumë, kështu që po mbyll pra Biblën, po mbyll dhe sy dhe shohim se mos më del ndonjë gjë e bukur, mbas ndonjë psalm, nuk më doli pra psalmi, po Izaias. Dhe kështu bën njerëzit. Hapin Biblën dhe thonë që ky është mesazhi që Zoti po u jep dhe kështu Zoti po i flet. Por ne sot do mësojmë. Ne sot do të mësojmë se si me të vërtet Zoti i flet burrit, qenies njerëzore, njeriut. Ne do jemi duke lexuar disa vargje dhe do arrim të thojmë që nuk është ashtu siç njerëzit mendojnë apo si disa kisha mendojnë, që duhet të bëjmë një kurs, sepse dhuratat janë të dhëna nga Zoti në mënyrë drejt për drejt, ashtu siç ai don dhe kujt ai dëshiron t'ia japi. Kështu që kurset për të marrë shpirtin e shenjtë, kursi për të folur në gjuhë qiellore, ai kurs nuk është nevoja që ta bëjmë as për të profetizuar, nuk vlen asgjë. Prandaj disa njerëz i thonë që ti duhet ti mësosh përmendsh vargjet e Biblës. Mësoj përmendsh disa vargje të Biblës dhe ju vendosini duart njerëzve dhe profetizojeni këtë. Dhe njëherë një person që erdhi nga një kish tjetër më thoshte, po, dhe unë di shumë vargje përmendësh, dhe ja është një varg i Biblës ku Zoti thot, dhe unë do të vendos në kokë dhe jo në fyt. Kështu që unë mësova përmendësh dhe unë këtë i thash njeriut, këtë i profetizova, do të vendos nga koka dhe jo nga fyti. Dhe mësoj të gjitha vargjet përmendësh dhe kjo është ajo që i thon njerëzve. Kjo nuk është profeci. Kjo nuk është të flasësh gjuhë qiellore, të bësh një kurs që të hapësh gojën dhe të thuash disa fjalë. Kjo nuk është të flasësh në gjuhë qiellore, në gjuhë të Zotit, sepse Zoti është ai që na fal shpirtin e shenjtë njerëzve. Ai merret, është një dhuratë qiellore që merret, është dhuratë nga qielli, nga ana e Zotit, dhe jo që njerëzit duhet të bëjnë kurse për ta pasur. Gjithashtu ka vende ku njerëzit shkojnë në një qendër tregtare, shkojnë në një qendër, në një dyqan dhe fillojnë të shohin njerëzit dhe i thonë, "Shi, Zoti më zbuloi që ti je i smur. Hajde këtu se po lutem për ty, sepse un kam dhuratën e shërimeve." Dhe fillon aty përballë të gjithë njerëzve, të gjithë qendrës tregtare ti vendosi duart dhe që ti zhduki sëmundjen dhe që ti japi profeci vargjet që mësoj përmendësh të Biblës. Njerëzit e tjerë shohin dhe habiten dhe thonë, "Çfarë janë këta njerëz të çmendur, këta janë të çmendur. Çfarë janë këta njerëz që u ndodh, janë fanatik. Çfarë bëjnë, çfarë po bëjnë, është qesharake gjitha kjo." Dhe është kështu se si njerëzit i përcaktojnë ata që thonë që po lexojnë Biblën, kërkojnë Zotin, që e din Biblën përmendësh, por që realisht nga Zoti nuk kanë asgjë. Nuk kanë asgjë, përveç faktit që janë fanatik, që kanë pak teori, pak gjëra që i kanë mësuar, teori dhe gjëra që nuk vlen dhe nuk të çojnë asgjë kundi, dhe që Zoti nuk është me ta duke i mbështetur, dhe nuk është Zoti aty duke i përdorur me të vërtetë ashtu siç duhet të bëj. Kjo nuk është mënyra se si Zoti flet. Kjo nuk quhet dhuratë shpirtërore. Këtyre nuk i quajmë profet dhe nuk janë profet dhe as apostuj. Këta duhet të emërohen nga Zoti. Dhe nuk shërben mësimet, nuk shërben asnjë lloj mësimi, është i kodë, nuk është i nevojshëm. Ju në këtë mënyrë s'do shihni dorën e Zotit, as mrekullitë e tij. Ne këtu sot do jemi duke lexuar sepse ju thash këtu pak a shumë se çfarë do trajtojmë, që ju në çdo varg që do jemi duke lexuar të kuptoni gabimin ku disa kanë rënë dhe kanë mashtruar të tjerë duke i thënë që me mësime, me kurse, me institute, merret gjithçka që është e Zotit, nga çdo gjë shpirtërore, dhurata shpirtërore, që dhe kurset që duhet të bëjmë për t'i pasur.
këto nuk merren në këtë mënyrë dhe as ndjesia në zemër nuk fitohet në këtë mënyrë, sepse njerëzit mund të ndjejnë shumë gjëra. Ka shumë njerëz që as njerëz shkojnë në kisha apo kanë lexuar Biblën dhe kanë ndjesi dhe thonë unë ndjej diçka, unë ndjej këtë apo atë. Por kjo nuk është Zoti. Zoti nuk po i flet në këtë mënyrë. Zoti nuk flet në këtë mënyrë dhe ne do ta kuptojmë. Le të hapim Biblën në Joel 2:28. Le të hapim Biblën. Unë besoj që jeni të gjithë të ulur aty, të rehatuar. Jeni rehatuar dhe jeni ulur dhe do jemi duke lexuar kështu. Dhe ju do të kuptoni se ç'kuptim ka mësimi ynë i sotëm, që të qartësoj mënyrën e vërtet të shfaqjes së dhuratave shpirtërore dhe se si çdo dhuratë shfaqet tek njerëzit. Le të hapim Biblën tek libri i profetit Joel, kapitulli 2, vargu 28. Premtim i Zotit ton nëpërmjet këtij profeti Joel, që Zoti tha: në të ardhmen, thot Zoti, pas para 28-ës, për shembull në kapitullin nga 1:28, shohim që Zoti bëri disa premtime, dha disa urdhëresa, disa përkujdesje, dhe pas kësaj Zoti thatë, mbas kësaj, mbasi ju të vendosni në praktik gjithçka që unë po ju tregoj, po ju korrigjoj dhe po ju mësoj, që të jetoni një jetë të drejtë dhe të shenjtë, që të pendoheni, që të më kërkoni, që të kërkoni falje, mbas kësaj, thot në 28, mbas kësaj, do të ndodhë që unë do të përhap frymën time mbi çdo mish. Mbi çdo mish do thot, mbi çdo burrë dhe grua. Bi tuaj dhe bija tuaja do të profetizojnë. Nuk thonë që do të bëjnë një kurs për të profetizuar. Do të profetizojnë bi dhe bija tuaja, dhe jo që duhet të bëni kurse. Pleqt do të shohin ëndra, gjithashtu, dhe jo që do bëjnë kurse për të parë ëndra. Të rinj tuaj do të kenë vegime, dhe nuk duhet të bëjnë asnjë kurs për ta. Në ato ditë do të përhap frymën mbi shërbëtorët dhe shërbëtoret që ishte pjesa e mbetur e judëve dhe ata që ai kishte zgjedhur, dhe mes tyre ishin dhe apostujt që ishin të parët, që u konvertuan dhe thot, mbi shërbëtorët e mi do të përhap frymën time në ato ditë, do me thënë ato të ardhmen, dhe ajo e ardhmja ishte pas ardhjes së Zotit Jezukrishtit. Pasi ai lindi, u rrit, punoi, bëri veprën e tij dhe më pas ai vdiq në kryshin e Kalvarit dhe u ngjit në qiell. Një herë që ai u ngrit në qiell, dërgoi Shpirtin e Shenjtë që të gjithë apostujt dhe njerëzit që besuan te ai të merrnin pagëzimin me Shpirtin e Shenjtë, sepse do të lexojmë mënyrën se si kush ishte sinjali për të ditur që ishte Shpirti i Shenjtë ajo që ato patën marrë. Kështu që këtu është premtimi i Joelit. Shumë vite, le themi 600 vite para ardhjes së Zotit Jezukrisht, apo 500 para ardhjes së Krishtit Jezus. Kështu që këtu tregon që do bënte që të zbriste Shpirti i Shenjtë, të përhapte në ato ditë që do profetizonin, do shifnin ëndra dhe do kishin vizione, vegime. Në asnjë moment thot që duhet të bëni një kurs apo të hyni në universitet apo në X institut. Dhe kështu le të vazhdojmë tek Aktet e Apostujve. Vëllezërit që kanë Bibël, ju lutem, kërkoni sa më shpejt dhe ndihmoni dhe jepini ndihmë dhe atyre që nuk kanë Bibël, që dhe ata të lexojnë dhe të janë pjesë. 2:4. Këtu kemi kaluar 500 vite më parë, këtu në librin e Veprave, apo mbase më shumë 500 apo 600, tek 2:4 thot kështu. Kështu tregon mbi shfaqjen e Shpirtit të Shenjtë. Dhe thot, në 4 thot, këtu thot që në ditën e rrëshajave, që ishte një festë e judëve, që të gjithë apostujt ishin bashkë me burra dhe me shumë njerëz që kishin besuar në Zot, ishin paka shumë 120 që ishin aty të bashkuar në një vend, dhe ishin duke u lutur dhe duke kërkuar Zotin dhe prisnin që nga qielli të vinte pagëzimi me Shpirtin e Shenjtë, që të vinte zbritja e Shpirtit të Shenjtë, dhe kështu ndodhi në atë ditë të rrëshajave.
Ishin të gjitha aty të ulur, duke u lutur bashkë në mendje të vetme në të njëjtin vend, dhe befas nga qielli u bë një ushtim, si ajo një ere që fryn furishëm dhe e mbushi gjithë shtëpinë ku ata apo rrinin, dhe atyre ju dukën gjuhë, si prej zjarri, të cilat ndaheshin dhe zinin vend mbi secilin prej tyre. Kështu të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, ashtu si fryma e shenjtë u jepte atyre të shpreheshin. Le të vendosim shumë vëmendje që kjo dhuratë nuk është e njerëzve, por është drejt për drejt e Zotit. Zoti e dërgoi. Zoti dërgoi dhuratën e Shpirtit të Shenjtë, dhe nëse njerëzit flasin në dhurata qiellore janë qiellore, janë shpirtërore, të dhëna nga Shpirti i Zotit. Dhe këtu nuk thot që Zoti i tha që të shkonin në një institut, që të merrnin mësim se si të merrnin Shpirtin e Shenjtë apo se si të flisnin gjuhë qiellore, por i tha që qëndronin në Jeruzalem, mu lutni dhe më kërkoni se do ju dërgoj Shpirtin e Shenjtë, dhe kështu ndodhi. Dhe i tha që të gjithë mbushën me shpirt dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, sipas asaj që Shpirti i Shenjtë u thoshte. Dhe këtu është shumë e qartë mësimi. Dhe le të vazhdojmë këtu tek Aktet 8. Tek Aktet 8, në të njëjtin libër ku jemi, por në kapitullin 8, në 15, në vargun 15, që thot kështu. Këtu tregon për një histori që ishte historinë që jetoi, apo një ndodhi që përjetoi apostulli Paul. Dhe thot kështu që apostujt në 14 thot, dhe apostujt në Jeruzalem, kur dëgjuan se Samaria kishte pranuar fjalën e Perëndis, u dërguan atyre Pjetrin dhe Gjonin. Përse? Sepse ata u habitën që Samaria kishte marrë fjalën e Zotit, sepse Samaria ishte në Jeruzalem, në Jude, dhe ata mendonin që fjala e Zotit ishte vetëm për judenjt, vetëm për banorët e Judes. Por këtu mësuan apostujt që në Samari kishin marrë fjalën e Zotit, ungjillin e Krishtit, dhe ata thanë, le të shkojmë dhe të dërgojmë Pjetrin dhe Gjonin që ata të shohin dhe të investigojnë se çfarë ndodhi me këta të Samaris që dhe këta pas kanë marrë fjalën e Zotit. Dhe në 15, të cilët, do thot Pjetri dhe Gjoni, si zbritën, u lutën për ta që të merrnin frymën e shenjtë. Pjetri dhe Gjoni shkuan dhe i vizituan në Samari grupin e njerëzve që tani më kishin marrë ungjillin, dhe që u lutën që ata të merrnin Shpirtin e Shenjtë. E shihni se sa e thjesht ishte. Nuk ju desh që as të bënin kurse dhe as të memorizonin gjuhët e huaja apo të çuditshme, dhe thot, akoma nuk ishte zbritur Shpirti i Shenjtë te asnjëri prej tyre, por ishin thjesht pakzuar në emrin e Jezukrishtit. Dhe thot, kështu që kur Simoni pa që për vendosin e duarve të apostujve, ishte një Simon që ishte një magjistar, dhe thot, kur ai pa që me vendosin e duarve jepe Shpirti i Shenjtë, sepse të gjithë flisnin në gjuhë qiellore, ai u dha atyre para, dhe këtu filloi ambicia e këtij Simonit. Ambicia dhe tha, shihni, po i vendosin duar dhe flasin gjuhë qiellore, dhe u thot, më jepni gjithashtu dhe mua këtë pushtet, që ai, mbi të cilin do të vë duart, të marr frymën e shenjtë. Por ai kishte në mendjen e tij, kishte qëllim që ta bënte për biznes, që ta kthente në biznes dhuratën e Zotit. Sepse sa njerëz në ditët e sotme ka pasur që kanë kthyer në biznes dhuratën e Zotit, dhuratat e Zotit, duke i marrë njerëzve para për vendosjen e duarve, dhe i thot, unë po të vendos duar që Zoti të shëroj, por ti duhet më paguash, dhe kjo kushton para.
dhe kështu përfitojnë dhe kthehen ambicioz dhe duke e kthyer në biznes dhuratën e Zotit. Kur Zoti sheh këtë tek një burr apo grua që janë ambicioz dhe duan të përfitojnë ekonomikisht nga dhuratat shpirtërore, dhe atë që bën Zoti është që largohet dhe i heq dhuratën, dhe kështu ky person nuk është i përdorur më nga Zoti, por nga djalli. Realisht vjen djalli dhe e përdor dhe e mashtron. Kështu që ky Simon thot: "Më jepni dhe mua këtë pushtet që ai mbi të cilin do të voduar të marr frymën e shenjtë." Dhe shihni ç'i thot Pietri. Në 20 dhe Pietri tha: "Le të më humbas paraja jote dhe ti bashkë me të, sepse ti mendove se mund të fitosh me para dhuntin e Perëndis. Dhe kjo nuk është kështu. Ti nuk e as pjesë as short në këtë fjalë, sepse zemra jote nuk është e drejtë përpara Perëndis." Dhe kështu Pietri i foli në mënyrë shumë të rrept këtij burri ambicioz që për t'i dhënë nga kjo fuqi. Apostujt kishin këto dhurata dhe kjo fuqi e Zotit, dhe ata po bënin atë që Zoti i urdhëroi, luteshin për njerëzit, bënin mrekulli dhe jepnin sinjale. Lutuni, thoshte Zoti, dhe të sëmurët do shërohen, vendosni duar dhe njerëzit do marrin shpirtin e shenjtë. Bëni këtë punë që njerëzit të konvertohen në Zot. Por ky Simon me ambicien e tij dëshironte që të fitonte para nga kjo gjë. Dhe këtu tek Aktet 8:29 le të kalojmë këtu në rreshtin që thot që kishte një ëngjëll i Zotit i foli Felipit në 27 dhe i tha: "Ngrihu dhe ik atje në jug, sepse në rrugën që të çon nga Jeruzalemi në Agat që është bosh." Dhe këtë i tha Filipit. Dhe ai u bind këtij ëngjëlli. Dhe kur ai iku, thot që ai shkoi, në 28 thot që ishte një burr që ishte punonjës i mbretëreshës së Etiopisë, së Kandaces. Dhe ky burr ishte punonjës i kësaj mbretëreshe dhe që ai po ecte në karrocën e vet dhe lexonte profetin Izaia. Dhe këtu thot në 28, tani ai po kthehej dhe e ulur në karrocën e vet, lexonte profetin Izaia. Dhe fryma i tha Filipit. Dhe si i tha, Shpirti i Shenjtë kur flet nëpërmjet profecisë. Kështu që flet Zoti nga vetë goja e personit, duke përdor gojën dhe gjuhën e tij. Dhe kështu Zoti përdori gojën dhe gjuhën e Filipit dhe i tha: "Afrohu dhe ngjitju asaj karroceje që ti po shikon dhe që po kalon aty pranë teje asaj karroceje." Filipi ju bind dhe shkoi dhe foli njeriu, i tha: "A e kupton valla atë që lexon?" Dhe kur njeriu i tha: "Unë nuk mund të kuptoja nëse dikush nuk do të më udhëzoj." Dhe këtu historia tregon që Filipi filloi të mësonte doktrinën dhe fjalën e Zotit. Por këtu atë që po shkëpusim është mënyra se si Zoti i foli Filipit, që Filipi të shkonte dhe t'i mësonte këtij burri që punonte për mbretëreshën e Etiopisë, që t'i mësonte që të kuptonte dhe mirë kuptonte librin e Izaias që ai po lexonte. Dhe mënyra se si Zoti flet, kur në ditët e sotme njerëzit apo vëllezërit dhe motrat i thon familjarëve të tyre, miqve, komshinëve, u thon: "Dëgjoj se unë shkoj në kishën time dhe në kishën time Zoti flet. Zoti na flet." Dhe kështu njerëzit thon: "E si flis ka Zoti, ç'ën ka kjo, ti je çmendur, si ç'ën ka që Zoti flet, kjo është një gënjeshtër, Zoti nuk flet." Por Zoti po flet. Dhe këtu thot që Shpirti i Zotit i tha Filipit: "Afroju asaj karroceje." Zoti flet dhe ka folur që nga fillimi, nga goja e profetëve të tij.
Dhe më pas, Zoti Jezukrisht, nëpërmjet Zotit Jezukrisht, Zoti ka folur nëpërmjet dhuratave shpirtërore dhe ka shumë të tilla, dhe gjithashtu nga dhurata e profecisë, dhe gjithashtu ka profet. Por këta profet janë të vendosur nga Zoti, dhe jo që duhet të shkojmë në një universitet apo institut të marrim një kurs për të qenë profet apo apostull. Kjo nuk është kështu. Zoti flet që askush të mos të skandalizohet, të habite, të trishtohet, të shqetësohet dhe thotë jo ti qenë ke i çmendur, si qenë ka kjo që Zoti flet, është e pamundur që Zoti flet. Unë kurse kisha dëgjuar që Zoti flet. Por dijeni që Zoti flet. Kështu që ashtu siç në antikitet ju lexoni Biblën dhe shihni se si Zoti fliste popullit. Zoti Jezukrisht pas ikjes së tij para 2000 vitesh, Zoti vazhdon dhe i flet njerëzve dhe përsëris, dhe i flet nëpërmjet dhuratave shpirtërore, nëpërmjet profecisë, nëpërmjet ëndrave dhe vizioneve. Kështu është që Zoti flet. Kështu që duhet të besojmë dhe të mos themi që jemi të çmendur, duhet të besojmë sepse kështu Bibla thot që përveç kësaj ne jetojmë vetë eksperiencat kur Zoti na flet. Prandaj kur të hapen kishat, kur të kaloj e gjitha kjo pandemi, kur të kaloj gjitha kjo vështirësi, ju do të mund të shfrytëzoni faktin që Zoti t'ju flasi, shkoni në kish, shkoni në kongregacion, dhe do shihni që Zoti do ju flasi dhe ju do jetoni këtë eksperiencë të mrekullueshme. Zoti teksa ju flet. Dhe këtu tek aktet 10-19. Dhe të kalojmë tek aktet 10-19 dhe po lexojmë që dhuratat shpirtërore shfaqen dhe Zoti shfaqet nëpërmjet këtyre dhuratave dhe kjo është reale, nuk është gënjeshtër, dhe që nuk duhet të bëjmë kurse, nuk duhet të shkojmë në një shkollë speciale për të marrë këto dhurata, por na jep Zoti. Por dhe më pas gjithashtu se cilat kushtet duhet të kemi që të kemi dhuratat shpirtërore. Tham 10-19. Dhe këtu thot në 10-19, ndërsa Pietri po mendoi për vegimin, sepse këtu ndodhi, te ky kapitull 10 i akteve, ndodhi që Pietri vizitoi një familje të një zotërie që quhej Kornel, dhe ky zot Kornelio, ai nuk ishte jude, ai ishte një pagan, një i huaj. Dhe Pietri filloi t'i fliste atij për Zotin, por këtu në 19 thot, ndërsa Pietri po mendoi për vegimin, sepse ai kishte parë një vegim. Pietri para se të shkonte te Korneli kishte pasur një vegim. Dhe si është vegimi? Vegimi ndodh kur ju shihni, është sikur të shihni një film. Ju po shihni një film dhe shihni disa imazhe, por nuk janë reale, sepse në atë moment është sikur ju i shihni nëpërmjet një dritareje, por ju e shihni këtë film. Dhe ky është vizioni, kështu që një burr ose një grua që ka dhuratën e vizioneve, Zoti i jep imazhe për të parë, dhe personi sheh shumë imazhe, dhe Zoti i tregon këtij personi shumë gjëra. Ndonjëherë njerëzit e kuptojnë vegimin, herë të tjera jo. Por ç'ndodhi këtu me Pietrin? Thotë që Pietri ishte duke ju lutur Zotit dhe ishte marrë nga Shpirti i Shenjtë dhe filloi të shifte një vizion. Dhe në vegim pa që nga qielli vinin shumë kafshë të botës, të këqija, të mbështjella në një çarçaf. Dhe ndodhen të gjithë të kafshët e botës dhe një zë i thoshte Pietër, vriti dhe haj, dhe Pietri thoshte jo, si mund të haj unë kafshët e papastra. Dhe në ligjin e Mojsiut është ndaluar që ne të hajmë kafshët e papastra dhe unë kur nuk i kam ngrënë ato. Kështu vetë zëri tha, atë që Zoti e pastroi, ti nuk duhet ta quash të papastër. Kështu që në 19, ndërsa Pietri po mendoi për vegimin, fryma i tha, ja, po të kërkojnë 3 burra. Por si, i tha Shpirti i Shenjtë të Pietrit, Pietri po shifte vegimin. Ai ishte i marrë nga Shpirti i Zotit në atë moment, dhe prandaj në atë moment precis Shpirti i Shenjtë ishte duke përdorur atë vetë për të folur, duke
thënë ja po të kërkojnë 3 burra. Kështu që i foli Shpirti i Shenjtë, i foli Zoti Pjetrit dhe i tha 3 burra po të kërkojnë. Kështu që ngrihu pra zbrite shko me ta. Dhe Pjetri shkoi me këta 3 burra dhe shkua në shtëpinë e Kornelit. Dhe kur mbërritën në shtëpinë e Kornelit, Pjetri, këtu në 44, le të lexojmë në vargun 44, Pjetri filloi të ungjillëzonte këtë familje Korneli mbi ungjillin, mbi Zotin, dhe kur ai ishte duke folur për Zotin, shihni se çfarë ndodhi këtu në 44. Ndërsa Pjetri po fliste, çfarë ndodhi familjes së Kornelit që ishte vizituar nga Pjetri, sepse Zoti kishte urdhëruar Pjetrit që ai të shkonte aty te kjo shtëpi, te kjo familje që të fliste për Zotin. Dhe ai fliste për Zotin dhe në 44 thot, ndërsa Pjetri endre po i thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë ra mbi të gjithë ata që po e dëgjonin fjalën. Dhe të gjithë besimtarët që ishin të rrethprer, të cilët kishin ardhur me Pjetrin, u mrekulluan që dhurata e frymës së shenjtë u derdh edhe mbi kombet. Dhurata e Shpirtit të Shenjtë, e shihni vëllezër, këtu nuk është mësim, nuk ka kurse, por Zoti që jep dhuratat në mënyrë të drejtë për drejtë, Zoti dhe jo qeniet njerëzore. Juve do ju mashtrojnë dhe do ju thonë, do t'jap titullin e apostullit dhe kjo është gënjeshtër. Do ju mashtrojnë dhe do ju thonë, ty do t'jap titullin e profetit. Dhe kjo është një tjetër gënjeshtër. Ju nuk duhet ta lini veten t'ju mashtrojnë titullin e apostullit, apo të profetit, apo dhuratën e profetësisë, apo marrjen e Shpirtit të Shenjtë, e jep Zoti në mënyrë të drejtë për drejtë. Kur ju të keni një zemër të pastër, të panjolla para Zotit. Dhe kështu thot këtu, jo vetëm të pastër dhe panjolla para Zotit, por një zemër të gatshme që ju të besoni apo sepse besuat në Zot dhe ju thoni unë dua të jetoj këtë eksperiencë me Zotin. Kështu që Zoti sheh qëllimin dhe dëshirën e zemrës tënde dhe Zoti ju jep menjëherë këtë bekim shpirtëror. Kështu që jemi duke lexuar në rreshtin 45 kur thot ai u habit që të gjithë judenjt dhe thot që të gjithë që ishin rreth prer, të cilët kishin ardhur me Pjetrin, u mrekulluan që dhurata e frymës së shenjtë u derdh edhe mbi kombet, që nuk janë judenj dhe kush ishte prova dhe sinjali, sepse i dëgjonin duke folur gjuhë të tjera dhe duke madhëruar Perëndin. Atëherë Pjetri ju përgjigj dhe ky ishte sinjali, prova që Zoti flet, që Zoti dërgon Shpirtin e Shenjtë, që njerëzit flasin në gjuhë qellore dhe këto gjuhë nuk duhet t'i mësojmë apo t'i mësojmë nga ana njerëzore, por janë të dhëna nga Zoti dhe nga Shpirti i Shenjtë, janë dhurata qellore, angjëllore. Ju me siguri nuk do kuptoni se ç'po flisni në atë moment, por nëse një ditë Zoti do t'ju japi dhe dhuratën e interpretimin atyre gjuhëve, ju do kuptoni se çfarë Zoti po ju flet nga goja e tij. Por këtu shohim sinjalin dhe provën që ata kuptuan që Shpirti i Shenjtë i Perëndis po zbriste tek këta njerëz, sepse i dëgjonin duke folur në gjuhë të tjera. Kështu që jemi duke mësuar që dhuratat, që apostullati, që profetët, profecia, Shpirti i Shenjtë, vendosja duarve, të gjitha këto nuk merren nga anë të tjera përveç se veç nga Zoti dhe jo nga kurse apo studime, por është Zoti ai që na jep në mënyrë të drejtë për drejtë këto dhurata. Dhe le të vazhdojmë këtu tek vargu në 13:2, në kapitullin 13 të akteve, në vargun 2, që thot kështu. Dhe thot që në kishën e Antiokhis kishte profet dhe mësues. Thot, kishte profet dhe mësues në kishën e Antiokhis. Dhe thot që
Këtu përmend profetët dhe mësuesit që ishin të asaj kishe dhe në 2 thot, dhe ndërsa po kryenin shërbesën e Zotit dhe agjëronin, fryma e shenjtë u tha Shpirti i shenjtë, por kjo nuk ishte një zë që ata dëgjuan aty nga qielli apo nga hapësira apo nga një pjesë e largët, ata dëgjuan zërin, jo. Nga goja e vetë profetëve e të atyre që ishin aty, që ishin profet dhe mësues, nga goja e tyre Shpirti i shenjtë foli dhe tha, dhe thot këtu në 2, mindani veç Barnaban dhe Saulin për veprën për të cilin i kam thirrur. Dhe këtu shohim shfaqjen e Shpirtit të shenjtë, sepse sot po flasim dhe po mësojmë se si është shfaqja e Shpirtit të shenjtë dhe e çdo dhurate shpirtërore, se si shfaqen këto dhurata, dhe këtu ishte nëpërmjet gojës së këtyre të mësuesve dhe profetëve që ishin atko, që Shpirti i shenjtë foli. Më nda Barnaban dhe Saulin, sepse unë kam një punë për ta. Dhe këtu le të vazhdojmë në kapitullin 19 të Akteve, në Aktet 19, nga vargu 12, dhe thot këtu që Pali thot që pasi shkojnë në të gjithë rajonet, pa shumë rajonet të Korintit, dhe shkojnë në Efez, dhe aty i foli disa dishepujve, dhe kur ai u takua me këta besimtar dhe dishepuj, a i pyeti atyre në 12, i pyeti, a keni marrë Shpirtin e shenjtë kur ju besuat? Ata i thanë, ne as që kemi dëgjuar se pas ka frymë të shenjtë. Dhe këtu ne mësojmë, sepse ka shumë kisha, ka shumë besime fetare që thonë që një person sa më shpejt të konvertohet në Krisht, që një person sa më shpejt të ngre dorën dhe të thotë unë jam konvertuar në Krisht dhe unë e pranoj Krishtin, unë do vazhdoj te kjo rrugë, te kjo kishë dhe pranoj Krishtin si shpëtimtarin tim, dhe i thonë, atëherë tani më ti e ke marrë frymën e shenjtë, në po atë moment që ti besove në Krisht dhe pranove dhe ngrite dorin për të thënë që pranoj, do thotë që ti more Shpirtin e shenjtë. Por rezulton që nuk foli në gjuhë qiellore. Por e mashtrojnë dhe i thonë, ti tani më e ke marrë frymën e shenjtë, sepse kjo merret dhe ti tani më e ke frymën e shenjtë. Dhe në këtë mënyrë i mashtroj njerëzit. Dhe këta besimtar që ishin në Efez, në Korint, ata kishin pranuar Krishtin Jezus si shpëtimtarin e tyre, por nuk kishin marrë Shpirtin e shenjtë. Dhe nuk është e vërtet që personi me vetë faktin që ngri dorën dhe thot pranoj Jezukrishtin si shpëtimtarin tim, me aq mjafton dhe ka Shpirtin e shenjtë, ka dhuratat dhe ka Shpirtin që banon tek ai. Kjo është gënjeshtër, po ju mashtrojnë sepse kjo nuk është kështu. Dhe prandaj këtu Pali thot, ju a e morët frymën e shenjtë kur besuat? Dhe ata thanë, jo, ne as që kemi dëgjuar dhe as se kemi marrë Shpirtin e shenjtë. Ne nuk e dim që ekziston, nuk e kemi dëgjuar këtë asnjëherë më parë, ne pranojmë Jezusin Nazarenë, por jemi pagëzuar në ujë, dhe jemi këtu duke dëgjuar Ungjillin, por asgjë më tepër. Prandaj, mësoni që nuk duhet ta lëm veten na mashtrojnë të tjerët. Kjo nuk është të marrim Shpirtin e shenjtë. Për të marrë Shpirtin e shenjtë duhet të flasim në gjuhë qiellore. Dhe më pas po që merren dhuratat e tjera shpirtërore. Kështu që apostulli Pali tha, atëherë ju jeni pagëzuar vetëm në pagëzimin e gjonit. Dhe thot që Pali i pagëzoi në ujë, në emrin e Jezusit, dhe në 6 thot, dhe kur Pali vuri duart mbi ta, fryma e shenjtë zbriti mbi ta, dhe ata folën gjuhë të tjera dhe profetizuan.
Dhe kjo e të profetizuarit është një diçka tjetër dhe një mashtrim tjetër që u kanë mësuar njerëzve, sepse i mësojnë, ka shumë vende që i mësojnë njerëzve që të profetizosh është kur një burr ose një grua ngrihen në podium dhe fillojnë të flasin rreth Biblës apo japin mësim rreth Biblës, dhe kjo do thotë të profetizosh. Kjo është e gënjeshtër, sepse kjo nuk do thotë të profetizosh. Të profetizosh është kur Shpirti i Shenjtë i Zotit merr gojën, gjuhën e një burri ose një gruaje dhe fillon të profetizoj drejt për drejt dikujt, në mënyrë të drejt për drejt i flet për jetën intime, i flet për thellësinë e zemrës së tij, i thot gjëra që ky person nuk i ka kishte treguar askujt më parë. Kjo është profecia. Ka gjithashtu profeci që Zoti e thot në mënyrë të përgjithshme që të gjithë ta dëgjojnë, por kjo është një profeci që Zoti thot do ju jap një bekim, ashtu si në këto ditë Shpirti i Shenjtë më ka marrë gojën dhe gjuhën time për t'ju profetizuar, dhe në profeci thoshte Zoti apo Shpirti i Shenjtë që do jepte para disa njerëzve, që do jepte ushqim të tjerëve, që do bënte mrekulli dhe shërime me të tjerë, dhe kjo u përmbush sepse pati shumë njerëz që më shkruajtën duke më treguar që kishte marrë para, ushqime, që gjithashtu merkata, dhe që Zoti kishte përmbushur atë premtim të mrekullueshëm të shërimit, sepse kishte njerëz të sëmur në shtrat dhe u çuan dhe u shëruan. Kjo është profecia, ku Shpirti i Shenjtë merr gjuhën dhe gojën e një personi për të folur. Kjo është profecia. Por të gjithë pjesa tjetër quhet predikim apo mësim apo dhënia e një mësimi për të tjerët, por ky nuk është profeci. Dhe këtu thot që i vendosi duart që ata të merrnin Shpirtin e Shenjtë dhe ata filluan të flisnin në gjuhë të tjera dhe profetizuan. Dhe jo të predikonin dhe as të jepnin sermone apo mësime, por të profetizonin. Dhe me siguri profecia që në atë kohë Zoti apo Shpirti i Shenjtë i dha ishte që t'i flisnin njerëzve që ishin prezent, duke i folur për jetën personale, duke i dhënë premtime, duke i korrigjuar, duke i tërhequr vëmendjen, duke i folur për mrekullitë të Zotit. Këtë e përsërita që ne të kuptojmë dhe ju të kuptoni, që këto janë dhuratat shpirtërore, shfaqja e çdo dhurate shpirtërore. Çdo dhuratë ka një shfaqje të ndryshme dhe nuk është ashtu siç bota apo njerëzit na kanë mësuar. Harroni nga kurset, mbase juve po ju vjedhin para tuaja kur ju thonë duhet të paguash kursin që të jesh apostull, duhet të paguash kursin që të jesh profet, duhet të paguash kursin që të profetizosh, duhet të paguash kursin që të marrësh pagëzimin me Shpirtin e Shenjtë apo të flasësh në gjuhë qiellore, duhet të paguash një kurs që të mësojnë kur të vendosësh duart njerëzit të bien dhe të rrëzohen, sepse to janë truke. Janë gënjeshtra, dhe për të mësuar këtë truk duhet të paguash, sepse nuk është falas. Apo ata që thonë jo, unë kam një ndjesi në zemrën time dhe ja që kam një ndjesi dhe kjo ndjesia është që Zoti po më flet. Po gaboheni. Në atë që kemi lexuar deri tani s'kemi lexuar asnjë ndjesi, por vetëm realitete. Vjen Shpirti i Shenjtë, foli në gjuhë, profetizuan. Shpirti i Shenjtë foli nëpërmjet gojës së personit, bëj këtë apo tjetrën, shko apo eja. Tani ne do lexojmë në librin e parë të Korintasve për të parë shfaqjen e çdo dhurate, se si shfaqen këto dhurata shpirtërore. Në librin e parë të Korintasve, kapitulli 2, që si që tregova ne kemi lexuar më përpara, por e kemi lexuar nga një pikëvështrim ndryshe nga ai që ne sot po flasim. Ne sot po e analizojmë nga një pikëvështrim tjetër. Në librin e parë të Korintasve 12 nga 1. Thot apostulli Paul këtu në Korint: Vëllezër, unë nuk dua që të jeni të paditur në lidhje me dhuntit frymore, që dhuratat shpirtërore ekzistojnë. Dhe në 4 thot, ka larmi dhuntish, do thot që ka shumë dhunti, por është i njëjti frym, është i njëjti Shpirti i Shenjtë, ka shumë shërbime, gjithashtu shërbimet janë po ashtu dhuratat, por është i njëjti Zot.
Dhe në 6 thotë, dhe ka larmi veprueshmërish, që Zoti do të bëj, por është i njëjti Perëndi i cili vepron të gjitha gjërat në të gjithë, në Atin, në Birin dhe në Shpirtin e Shenjtë. Zoti shfaqet te çdo burr apo grua me këto dhurata, por është gjithmonë Zoti i njëjtë. Dhe këtu në vargun 7 thot, dhe secilit, do thot që çdo burri apo gruaje që Zoti i dha dhuratat shpirtërore, dhe secilit i jepet shfaqja e frymës për dobinë e përbashkët. Për dobia përbashkët të personit që po merr dhuratat shpirtërore, por ashtu dhe të kishës, që është ajo që përfiton gjithashtu, sepse e gjithë kisha apo kongregacioni merr këtë bekim me faktin, me vendosin e duarve, nëpërmjet vendosjes së duarve, përfitojnë të gjithë besimtarët, të gjata burra dhe gra që marrin dhuratat shpirtërore, sepse i vendosen duart, dhe aty në vendosjen e duarve, ose vjen shërime, ose vjen një mrekulli apo një çlirim, ose vjen një pagëzim me Shpirtin e Shenjtë, ose vjen profecia dhe Shpirti i Shenjtë fillon i flet këtij burri ose gruaje. Dhe thot në 8, dikujt pra, burr ose grua, i jepet nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë fjalë urtësie me anë të frymës. Fjalët e urtësisë, dhurata e urtësisë, jep atë dhuratë atij besimtari, dhe ky besimtar kështu është një person shumë i urtë, i zgjuar, i bën gjëra të mirë, kupton gjithçka, i mirë kupton gjithçka që bën ky person ka prosperitet, ka progres në jetën e tij shpirtërore, jep gjithmonë shembull dhe dëshmi të mirë, dhe bën gjithçka në mënyrë perfekte, sepse ka dhuratën e urtësisë që Zoti i dha. Dhe ai mund të mësojë të tjerëve, besimtarëve, njerëzve të tjerë se si të sillen, që mos të bëjnë këtë apo atë tjetrën, që këto gjëra duhet i bëjmë në këtë mënyrë, dhe ky person me këtë urtësi kthehet në një mësues në kish. Një tjetri thot i jep fjalë njohurie apo shkencë, që do të thot kapacitetin për të kuptuar dhe për të njohur shumë mistere të Zotit, të njohin doktrinën e Zotit, kapacitetin për të mësuar Biblën kur e lexojnë, kapacitetin për të zgjidhur problemet, kapacitetin për të bërë shumë gjëra të rëndësishme në jetën e tyre, jo vetëm në pjesën shpirtërore, por gjithashtu në atë fizike dhe materiale. Kështu që Zoti i jep dhuratën e shkencës këtij personi, dhe ky person, nëse dikush i thotë që ti je shumë inteligjent, sepse ti flet dhe mëson dhe thua dhe i bën gjërat me shumë njohje, dhe sepse ju jeni inteligjent, jo, por sepse keni dhuratën e njohurisë të dhënë nga Zoti. Dhe thot që është Shpirti i Shenjtë që i ndan këto dhurata. Dhe gjithashtu, thot në 9, një tjetri besimin po në frymë. Një besimi tjetër jep dhuntin e besimit, dhe kush i jep dhuratat, i jep Zoti apo Shpirti i Shenjtë apo Jezukrishti apo Ati i jep. Ata punojnë, Zoti punon dhe është një i vetëm, dhe punon në këto 3 mënyra, duke i dhënë dhurata burrave dhe grave të gjithë kishës. Dhe thot që një tjetri i jep atë të besimit, kur një burr ose grua ka dhuratën e besimit, gjithçka që ai kërkon Zotit i përmbushet. Kështu që ky person, duke qenë që ka besim, i vendos duart besimtarve dhe i kërkon Zotit. Zot shëroje këtë person që është i sëmur, Zot shëroje këtë që ka kancer, dhe duke qenë që ka besim dhe e bën me gjithë zemër dhe siguri, dhe me besim duke besuar që Zoti është duke dëgjuar në atë moment, që Zoti do ta dëgjojë dhe do veprojë, atëherë Zoti bën mrekullin, sepse i dha të dhuratë këtij burri apo gruaje, kështu që ai e bën me siguri, me besim. Dhe Zoti vepron me njëherë, kështu që njerëzit e tjerë i thonë,
por si ka mundësi që juve Zoti ju beson, mua s'më beson, s'më dëgjon, se unë jam lutur shumë dhe i kam kërkuar këtë dhe jam lodhur duke i kërkuar, dhe Zoti asnjëherë s'më përmbushi, dhe shihni ju erdhët, ju lutët Zotit të njëjtën gjë dhe shije se si Zoti veproi. Zoti e dha bekimin, Zoti më dha shërimin, çlirimin, më dha dëshirat e mia. Më bekoi Zoti. Kështu që juve besoni, ju keni besim, ju po që keni Zotin, ndërsa mua s'më dëgjon. Këtë është ajo që njerëzit shfaqen, por nuk është kështu, është sepse Zoti këtij personazhi, këtij njeriu i dha dhuratën e besimit. Dhe thotë që një tjetri jep dhuratën e shërimit, dhe me dhuratën e shërimeve është e njëjta gjë. Me dhuratën, dhuntinë e shërimeve, ky vllau ose motër që ka këtë dhunti dhe është e gjithë kisha dhe po lutet dhe po luftohet dhe ka shumë njerëz të sëmur, të sëmundjeve të ndryshme, dhe ai kur është duke u lutur dhe vendosur duart për shërimet, Zoti e përdor, sepse duke qenë që i dha ato dhurat, e përdor dhe njerëzit shërohen, njerëzit shlirohen. Kështu që njerëzit thonë, jo, mua më pëlqen që të vi vëllai Pepe dhe të lutet për mua, sepse unë isha i sëmur, kisha dhimbje koke, dhe kur ai më vendosi duart, më iku dhimbja e kokës. Por më parë, 5 vëllezër të tjerë kaluan dhe më vendosën duart dhe akoma më shumë më dhimbte koka. Por erdhi vllai Pepe dhe ja më vendosi duart dhe më iku dhimbja e kokës. Përse? Sepse ai ka ose kishte dhuratën e shërimit, dhe kjo është mënyra se si shfaqen dhuratat shpirtërore në kishën e Zotit. Shfaqja e çdo dhurate. Dhe këto dhurata Zoti i jep ashtu siç ai dëshiron dhe kujt dëshiron t'ia japi. Dhe nuk merren këto dhurata prej kurseve speciale apo prej meritave. Unë besoj që merita e vetme është zemra e pastër. Zoti do shohë zemrën e gjithë secilit dhe kështu do ju japi dhuratat. Dhe këtu le të vazhdojmë. Në vargun 10 thot, një tjetri, burr ose grua, pushtet për të kryer mrekulli. Sa e mrekullueshme. Ju mendoni se kush është superiore, të bërit mrekulli të fuqishme e besimit apo e shërimeve? Besoj që këto të gjitha janë të njëjta. Falenderojmë Zotin që Zoti të na japi një prej dhuratave të mjaftueshme dhe që personi të ndjet i lumtur, i plotësuar, t'i japi të bërit të mrekullive dikujt. Dhe sa bukur do ishte, sepse të bërit të mrekulli nuk është vetëm të lutemi për sëmundjet. Të bërit të mrekulli nuk është vetëm që një person të shërohet, që një person që është i smur nga kanceri u shërua. Mrekulli gjithashtu realizohen për gjëra shumë specifike që s'kan të bëjnë me sëmundjet. Nëse ka një person, për shembull që është në burg, dhe është në burg në mënyrë të padrejtë, por derisa të bëhen të gjithë investigimet, mbase do zgjasë shumë kohë që ai të dali pafajshëm, dhe gjatë kohë do vuaj, dhe ai që ka dhuratën e të bërit të mrekullive, Zoti i thot atij, unë dua që ti të shkosh në burg dhe ti vendosësh duart atij burri që është aty në mënyrë të padrejtë. Dhe ai shkon dhe lutet dhe i vendos duart dhe lutet për të, dhe menjëherë hapen dyert dhe personi del dhe u zhduk. Dhe kur shkojnë të shohin historinë e këtij personi, gjithçka është dukur dhe nuk ekziston më, dhe askush s'mund ta kërkojë sepse s'ekziston asgjë, sepse Zoti bëri një mrekulli dhe e nxorri nga aty, sepse për më shumë jeta e tij ishte në rrezik, sepse qëllimet që kishin me këtë person ishte mbase ta vrisnin, kështu që Zoti e ruajti dhe e mbrojti, por përdori një person që kishte dhuratën e të bërit të mrekullive. Dhe ky person që kishte këtë dhurat i tha, ju do dilni tani më dhe mos u shqetëso sepse Zoti do të nxjerrë nga aty. Dhe kështu Zoti i dëgjoi lutjen këtij personi të bërit të mrekullive. Dhe kështu gjithçka gjë specifike në jetë që neve mund të kemi nevojë, një emergjencë, ka njerëz që thonë un kam nevojë që Zoti të bëjë një mrekulli. Un kam nevojë që Zoti të bëjë një mrekulli në këto momente të vështirësive që kam, të
të vështirësive, sepse jam me shpatulla pas murit, jam në një rrugë pa dalje, kam nevojë një mrekulli nga Zoti. Po, me siguri, nëse vjen një vëlla ose motër që ka këtë dhuratë të bërit të mrekullive, Zoti do ta përdori që personi të dali nga problemi i tij. Dhe Zoti bën mrekullin me të, dhe është diçka perfekte, sepse gjithçka që Zoti bën është perfekte. Zoti gjithçka e bën në mënyrë perfekte, dhe Zoti asnjëherë nuk do eci kundër rregullave të qenieve njerëzore apo të qeverive, por Zoti atë që bën e bën në mënyrë perfekte, duke parë që realisht njerëzit e meritojnë atë mrekulli që ai po bën. Këtë bën Zoti ynë, por ai që ka këtë dhuratë të bërit të mrekullive, ai person i lutet Zotit që të ndihmojë njerëzit. Ka njerëz që thonë, shini, nuk kam punë, kam një intervistë, se por në këtë intervistë ka 100 veta që do jenë pjesë e asaj interviste me mua për një vend të vetëm pune, dhe unë kam shumë kohë pa punë, dhe të lutem më vendos duar që Zoti të më ndihmojë, që Zoti të më hapi dyert dhe unë të mund të kaloj intervistë. Kështu që ky person, duke qenë që ka dhuratën e mrekullive, i vendos duart, i kërkon Zotit që ta ndihmoj që të kaloj intervistën, dhe Zoti bën mrekullin, dhe në mes të 100-ve atë e zgjedhin, sepse Zoti i dha mbështetje dhe ishte aty me atë person që i dha këtë dhuratë. Por një person që ka hapur zemrën e tij ndaj Zotit, ka përmbushur me disa rekuizite që Zoti kërkon, që ai të mund të shfaqet me burra dhe gratë, kështu që Zoti kërkon disa rekuizite nga ne. Dhe këta persona kanë përmbushur rekuizitet që Zoti na kërkon, kanë qenë njerëz të ndershëm, të larguar nga mëkati, të sinqertë, duke bërë mirë, duke pasur mëshirë për të tjerë, duke pasur dashuri dhe mirësi, duke u lutur, duke kërkuar Zotin, dhe u largua nga çdo e keq. Kështu që Zoti ka dhënë dhuratat e tij, apo një dhuratë apo disa, dhe po e përdor në mënyrë madhështore, në kish, në kongregacion, aty jashtë, gjithashtu në jetën e përditshme. Zoti do ta përdor gjithashtu, sepse ky person dëshiron të mirën e të tjerëve, dhe Zoti përmbush këto gjëra. Kjo është dhurata e të bërit të mrekullive, dhe jemi duke analizuar mënyrën se si shfaqet çdo dhuratë shpirtërore, që ju të kuptoni se me cilën dhuratë të dashuroheni, dhe thot këtu që të gjitha këto i bën një frymë e vetme, një frymë e vetme e shenjtë, i bën të gjitha këto gjëra, thot në 11. Dhe të gjitha këto i bën i njëjti dhe i vetmi frymë, duke i ndarë gjithsecilit dhunti veç e veç, ashtu si do vetë. Është Zoti ai që ndan. Këtu nuk na thot, por të gjitha këto dhurata i bën njëri dhe një shpirt i vetëm, të atyre që studiojnë, që bëjnë kursin, që përgatiten. Jo, po i thot, ndahen të i gjithsecili veç e veç, ashtu si Zoti Perëndi don, si Zoti don. Dhe mos të mashtrojmë veten. Dhe në 27-25 thot që të mos kishte përçarje në trup, por të gjithë gjymtyre të kenë të njëjtin kujdes për njëra tjetrën. Këtu thot që Zoti i ndan dhuratat shpirtërore tek të gjithë besimtarët, dhe gjithsecilit i jep një dhuratë të caktuar që të mos ketë përçarje, që të mos keni inate, dhe që unë kam ti jo, ti ke dhurata unë s'kam, ty po Zotit ka dhënë 2, mua vetëm 1, jo. Thot që kur njerëzit të marrin dhuratat, do i marrin me lumturi, me mirënjohje, pa zili, dhe nuk do ketë mos kuptime apo keq kuptime, por të gjitha gjymtyrët do shqetësohen për njëri tjetrin, besimtarët me dhuratat e tyre, kush ka dhuratën e shërimeve, të mrekullive, të interpretimit të gjuhëve. Gjithashtu këtu flasim për interpretimin e gjuhëve. Në 27 thot, dhe ju jeni trupi i Krishtit, dhe gjymtyrët e tij veç e veç. Dhe duke qenë që jeni trupi i Krishtit, çdo gjymtyr Zoti i jep dhurata, dhe gjymtyrët janë burra dhe gra të trupit të Krishtit. Dhe thot, në veçanti Zoti i jep gjithsecili dhuratat e tij që të shfaqet, që të përmbushi atë punë. Dhe në 28 thot, dhe Perëndia vuri disa në kish, së pari apostuj, prandaj shihni vëllezër,
Dhe e shihni spektatorët e mi të dashur, aq unë dua që ju të mësoni gjithashtu, sepse mbase juve ndonjëherë ju kanë mashtruar. Duhet të lexoni Biblën. Lexoni Biblën, do ta shihni që ju, duke hapur syt tuaj, do ju hiqet ajo vello e ignorancës dhe prandaj ju mashtrojnë, sepse ju do të shihni realitetin dhe nuk do e lini veten t'ju mashtrojnë. Dhe thotë që në Kish Zoti vendosi së pari apostuj, së dyti profet, së treti mësues, pastaj vepra të fuqishme, ata që shërojnë, ata që ndihmojnë, ata që qeverisin dhe që kanë larminë e gjuhëve. Dhe larmia e gjuhëve janë ata që flasin gjuhë të tjera qiellore, angjëllore. Disa nuk i kuptojnë gjuhët që flasin, prandaj Zoti jep dhuratën e interpretimit të gjuhëve. Ndonjëherë Shpirti i Shenjtë nuk e jep interpretimin e gjuhëve, kështu që personi, atë që duhet të bëjë është që kur po adhuron dhe lëvdon, flet gjuhë qiellore në gjuhë të ulët, në mënyrë që të ndjehet i ndërtuar në jetën e tij shpirtërore dhe të falenderojë Zotin, dhe aq. Dhe kjo kalon në të kundërt, ata që kanë dhuratën e interpretimit të gjuhëve, duke dëgjuar teksa flet gjuhë qiellore një person tjetër interpreton dhe mbase Zoti po jep një mesazh për Kishën, apo atij që po flet gjuhën qiellore, apo një mesazh që Zoti po jep atij që po interpreton. Këtë e bën Zoti në mënyrën e tij. Dhe kështu dhurata e profecisë. Dhurata e profecisë që thoshte apostulli që ai preferonte më shumë se të tjerat, që të ishte më mirë të profetizohej në Kish, sepse të gjithë dhuratat e tjera janë shumë të rëndësishme, shumë të bukur, por dhurata më e lartë është e profecisë, sepse profecia i flet njerëzve të fshetat e zemrës së tyre. Dhe shfaqet nëpërmjet profecisë, dhe këtu në dhuratën e profecisë thotë që personi po i flet dhe që hyn në Kish, dhe kur gjithë në vargu 23 të 14-ës thot: pra në qoftë se kur gjithë Kisha është e mbledhur në një vend dhe të gjithë flasin gjura dhe hyn, dhe do thotë që kur hyn njerëz të paditur për herë të parë, do thonë që këta njerëz janë të çmendur, këta që kanë të çmendur. Por thot në 24, por në qoftë se profetizojmë të gjithë dhe hyn ndonjë jo besimtar ose i paditur, ai bindet nga të gjithë dhe gjykohet nga të gjithë. Të fshetat e zemrës së tij zbulohen dhe kështu, duke rënë përmbys, do të adhuroj Perëndin, duke deklaruar se Perëndia është me të vërtet midis jush. Dhe kjo është ajo që ne jetojmë sot, ajo që eksperimentojmë në Kishën tonë, që është dhurata e profecisë. Dhe dhurata e profecisë është Shpirti i Shenjtë, duke përdorur gojën, gjuhën, për t'i folur dikujt. Kështu që kur e gjithë Kisha është e mbledhur dhe ata që kanë dhuratën e profecisë vendosin duar, dhe me njëherë vjen profecia dhe Zoti fillon dhe i flet këtij burri ose gruaje mbi sekretet e tij, mbi jetën intime, mbi jetën e tij personale. Njëherë erdhi në Kish një burr që ai ishte rapar që vinte në Kishën tonë, ai ishte një besimi tjetër fetar dhe e ftua në Kish që të vinte në Kishën tonë. Unë pata mundësinë që të lutesha për të dhe unë nuk e njihja këtë person. Ai erdhi dhe ai nuk më njihte mua, dhe unë kur i vendose duar dhe fillova të lutesha për të, erdhi profecia. Kështu që Shpirti i Shenjtë fliste nëpërmjet gojës dhe gjuhës sime dhe i thoshte këtij personi: ti ke 2 gra. Dhe kjo quhet kurvërim. Ti duhet të braktisësh njërën dhe ta lësh tjetrën, nëse ti dëshiron që të më pëlqesh dhe të jetosh një jetë të drejtë dhe unë të bekoj. Kështu që ti duhet të largohesh dhe ta lësh njërën dhe të rish me tjetrën. Ka njëra prej tyre ti e don më shumë, jeto me të dhe largohu nga tjetra. Kështu që kur unë mbarova së luturi për të, unë i pyeta, i thash: ju jetoni me 2 gra në të njëjtën kohë? Dhe ai tha po, kjo është e vërtet, kjo është e vërtet. Dhe kjo është e vërtet që unë njërën e dua më shumë se tjetrën.
Dhe kjo është e vërtet gjithashtu. Ato që Zoti më tha tani është e vërtet dhe unë do ta kem parasysh këto gjëra që ai më tha për të ndryshuar sepse unë dua që Zoti të më bekoj. Dhe kjo është profecia. E fsheta e zemrës së tij doli në shesh, doli në pa. Përse? Sepse unë nuk e dija jetën e tij dhe as e njihja. Dhe të fsheta e zemrës së tij ishte kjo që jetonte me 2 gra. Dhe asnjëri nga ne që ishim aty nuk e dinte, ai ishte i vetmi që e dinte. Gjithashtu një herë tjetër erdhi një grua në kishën tonë. Dhe ajo e erdhi për herë të parë gjithashtu. Ishte pjesë e një besimi tjetër fetar, një kishe tjetër, dhe ajo erdhi dhe gjithashtu ju dha profeci, ju vendosën duar dhe ju filloi profecia. Dhe kështu Zoti filloi të përdorte gojën dhe gjuhën. Dhe është diçka që dikush s'mund të flasi nga vetja. Përse? Sepse është një forcë supreme që merr gojën dhe gjuhën tonë për të folur dhe është e pamundur që mos ta bëjmë. Dhe filloi t'i fliste asaj dhe t'i thoshte: "Këtë që ti do bësh nesër, këtë që do bësh ditën e nesërme mos e bëj. Mos e bëj, sepse ai që është në barkun tënd është një mashkull dhe ky mashkull do jetë ai që do të kujdeset për ty kur ti të jesh e moshuar. Ai person do jetë ai që do kujdeset për ty." Kështu që kur të mbarojmë lutje, kur mbaruam lutjen, ajo më pyeti dhe më tha: "Nesër unë do shkoja tek një studio ku praktikojnë aborte klandestine, sepse jam shtatzan dhe do abortoja nesër. Por tani më me atë që Zoti po më thotë, unë nuk do ta bëj. Nuk do ta bëj më." Dhe efektivisht ajo pati një djalë, efektivisht ajo pas kësaj filloi të vi në kishë dhe unë fillova të shija jetën e saj dhe kur ajo erdhi në një moshë të moshuar, ajo mbeti vetëm, ishte vetëm në jetën e saj, por djali i saj ishte ai që kujdes gjithmonë për të, ashtu siç Zoti i premtoi. Dhe aty u përmbush ajo që thot këtu në varg, nëse hyn një person që nuk din asgjë, një jo besimtar ose i paditur, nga të gjitha ata që profetizojnë ai do bindet dhe do gjykohet e fsheta e zemrës së tij. Dhe kështu, duke u përmbysur, do të adhuroj Perëndin, duke deklaruar se Perëndia është me të vërtet midis nesh. I lëvduar qoftë Zoti. Kjo është shfaqja. Kështu është se si Zoti na flet. Kjo është dhurata e profecisë. Dhe nuk është ashtu siç njerëzit që thonë: "Jo, Zoti si do të flasi për një mëkatar një lloj si unë." Disa herë ne dëgjojmë njerëz dhe thonë: "Si na flis ka Zoti dhe përdor një person që është mëkatar, unë s'mund ta besoj që Zoti mund të përdorë një mëkatar një lloj si unë." Kjo është të gjykosh me mendiletësi. Si mund të thuash që është një mëkatar si ai kur nuk e njeh, nuk e din se si jeton? Dhe për më tepër, këtu Biblia thot që Zoti përdor njeriun, burrin ose gruan, gojën dhe gjuhën për t'i folur njerëzve të tjerë. Dhe kështu në këtë mënyrë Zoti na flet. Zoti nuk na flet nëpërmjet një zëri poshtë varrit apo nga qielli që flet dhe thot: "Filan, Katalina, hajde se kam nevojë për ty." Jo, është duke përdorur qeniet e tjera njerëzore. Zoti jep dhuratat dhe gjithsecilit ai janë ndan dhuratat si ashtu si ai don, dhe gjithsecili ka një detyrë dhe një punë në kishë, dhe ajo e profecisë është dhurata më e rëndësishme e kishës, sepse nëpërmjet kësaj ndërtohet kisha. Unë mbaj mend një herë erdhën 3 të rinj në kishë dhe ata, kur unë fillova të lutesha për ta dhe t'i jepja profecin, unë i jepja profecin dhe Zoti i foli që ata ishin hajdut dhe i tha që të largohuni nga kjo rrugë, mos vidhni më, mos bëni më këto gjëra sepse këto janë krime dhe ju do ikni në burg. I tha Zoti: "Ju do të shkoni në burg nëse nuk pendoheni dhe nëse nuk largoheni nga kjo jetë e keqe që bëni." Kështu që mua më dha shumë frikë kjo gjë, sepse unë pash që ata mendonin që unë i njihja dhe ata
filluan të më shikonin mua dhe të më shihnin nëse i njihja, dhe pse unë po i thoja që isha hajdut, dhe kush më kishte treguar që ata ishin hajdut, kush më kishte thënë, ata erdhen aty për herë të parë, ishte hera e parë që unë i shija dhe hera e parë që ata më shihnin mua. Dhe ata ikën të friksuar që Zoti apo Shpirti i Shenjtë nëpërmjet gojës time e kishte thënë këtë gjë. Dhe ata nuk deshën të besonin, ikën të friksuar, por s'deshën të besonin dhe vazhduan të vidhnin, dhe 5 ditë më pas i çuan në burg, i çuan të 3 në burg. Dhe kështu që në këtë mënyrë Zoti i flet njerëzve për t'i ruajtur dhe mbrojtur në rrugën e tyre të keqe, i flet njerëzve që mos të bëjnë gjëra të çmendura, gabime, të mos bëjnë keq tjerëve, që të jenë të kujdesshëm. Një grua më tha një herë dhe vinte duke qarë, dhe Shpirti i Shenjtë i tha, mos e braktis burrin tënd, jo, mos i bëj gjërat në mënyrë të çmendur, mos u shpejto, ki kujdes, ki durim sepse ai të don, unë do të zgjidh problemin, dhe kështu ndodhi. Zoti e ndihmoi që të zgjidhte problemin sepse ajo po divorcohej, sepse ai kishte tradhuar për këtë apo tjetrën, dhe ajo ishte shumë e trishtuar dhe do ndaj, por Zoti i tha jo, ti mos vepro me mendje lehtësi. Zoti i përmbushi sepse ai e donte me të vërtetë, dhe djalli ishte vendosur në jetën e tyre, i kishte lidhur, dhe prandaj Zoti bëri që djalli të largohej nga rruga e këtij burri, dhe ai qëndroi aty deri në vdekje. Dhe ajo ishte e lumtur, dhe ajo vazhdoi të vinte në kishë sepse tha Zoti është këtu. Zoti këtu shfaqet në këtë kishë, kështu që unë do vazhdoj sepse Zoti shfaqet. Dhe kjo është ajo që unë dua që ju të kuptoni, që ju të mirë kuptoni, shfaqja e çdo dhurate shpirtërore që Zoti jep, që askush mos t'ju mashtroj, askush mos t'ju gënjej, por që ju vetë, kur të lexoni Biblën, të gjeni të vërtetën vetë, nga vetja juaj, dhe ju të kërkoni Zotin, të doni Zotin, dhe do shihni se si Zoti do t'ju bëjë të lumtur dhe do t'ju japi dhurata, dhe do t'ju japi dhunti shpirtërore gjithashtu. Zoti im ju bekoft të gjithëve. Le të vazhdojmë dhe të lutemi Zotit ton, Zoti i bekuar dhe i shenjtë, që je në qej. I luvëduar qofte emri yt. Të adhurojmë Zoti im, të japim nderin, lavdin dhe lavdët Zoti im. Mbretëria është e jotja, lavdia dhe fuqia është e jotja, mëshira jote është për gjithmonë. Premtimet e tua janë besnike dhe të vërteta. Fjala jote është e vërtetë. Rruga jote është e drejtë. Ti je i mëshirshëm dhe i mirë. Dashuria jote është për të gjithë njerëzimin dhe në përjetësi, atë qellor, atë i Zotit ton Jezukrisht. Jemi duke të thirrur në këtë moment. Jemi para teje Ati. Ti po na dëgjon, ti po na sheh. Ti, Zoti im, je duke parë nevojat e gjithë secilit, burr apo grua, të gjithë atyre që janë duke parë në këtë moment mësimin e sotëm. Ti njeh, Zoti im, trishtimin dhe njeh gjithashtu frikën e gjithë secilit, kërkesat, ankthet, njeh dëshirat e zemrës, një kërkesat e zemrës, gjithçka që ata duan që ti përmbushësh, ti një vuajtjen e tyre dhe dhimbjen e tyre, trishtimin e shpirtit, ti një gjithçka Zoti im, te gjithë secili. Prandaj të kërkoj Ati im që të shtrish dorën tënde të plot fuqishme mbi gjithë secilin burr apo grua, të shtrish dorën tënde. Dhe gjithë secilit jepi një bekim, një çlirim, jepi gëzim dhe lumturi. Ka shumë njerëz, Zoti im, që janë të përndjekur nga shpirtra të këqinj dhe nuk i lënë që të arsyetojnë, nuk i lënë që të koordinojnë mendimet e tyre, dhe prandaj Zoti im nuk mund të prezantohen para Teje me respekt për të lëvduar dhe adhuruar dhe të kërkuar mëshirë, sepse nuk kanë arsye, por Zoti im, duke qenë që dashuria dhe mëshira jote është e madhe dhe përgjithmonë, të lutem Zoti im që ti mos shohësh besimin mbase. Mos shih Ati im këta persona që nuk janë të aftë të luten, të kërkojnë, të thirrin, të besojnë tek ty. Por shihi Zoti im me sytë e tu të mëshirës dhe dashurisë, dhe ki mëshirë, ki
mëshirë për ta, Zoti im, dhe shtri dorën tënde dhe bëj mrekullim, dhe jep sinjale me gjithë secilin prej tyre, çliroj, Zoti im. Ka shumë njerëz të përndjekur nga shpirtra të këqinj. Ka njerëz, Zoti im, gjithashtu në moshë të madhe që janë në një shtrat të smur, në një spital të smur, Zoti im. Zot, ti nje gjithë secilin prej tyre, ti e din, Zoti im, dhe mundesh, nëse ti dëshiron, ti mundesh të bësh mrekulli dhe të japësh sinjalet e gjithë secili prej tyre. Ti shërosh dhe ti heqësh dhimbjet dhe sëmundjet, ti shlirosh, Zoti im. Faleminderit Ati i shenjtë, gjithashtu hiq, Zoti im, të gjitha zinxhirët, lidhjet dhe mallkimet e djallit, produkti magjive të keqes. Çliro, Zoti im, dhe pastro dhe ki mëshirë për shumë qenie që janë duke vuajtur. Janë duke vuajtur me familjarët e tyre, që kanë skizofreni në shtëpitë e tyre. Të gjithë janë duke vuajtur, Zoti im. Ki mëshirë Ati i shenjtë, sepse njerëzit të kërkojnë, por duke qënë se nuk kanë respekt dhe arsye, ata nuk mund ta bëjnë në mënyrë normale, por mëshira jote është shumë e madhe, Zoti im, dhe ti do t'i shohësh, do t'i dëgjosh, Zoti im, te do kesh mëshirë për ta, te do bësh veprën tënde, Ati i shenjtë, sepse ti je besnik. Fjala jote është mbi gjithçka tjetër. Gjithmonë Ati i shenjtë duke mbretëruar tek ne. Faleminderit Ati i shenjtë, shtri dorën tënde, Zoti im, dhe qofshti që po heq sëmundje. Je duke prerë këtë virus, këtë armik që është në të gjithë botën, që është duke marrë jetë. Zoti im, qofshti që po vendos dorën tënde të plot fuqishme, duke ndalur këtë pandemi, duke hequr të gjithë këtë, Zoti i shenjtë, jepi mundësi njerëzve të njohin, që të njohin rrugën tënde, fjalën tënde, që ata gjithashtu të marrin çlirimin, të marrin jetën e përjetshme dhe shpëtimin tënd, që ata gjithashtu të marrin bekimet e tua, Ati i shenjtë. Faleminderit Atë, të lutemi Zot, në emrin e lavdishëm të Jezukrishtit, birit tënd të dashur, për të qoftë adhurimi, nderi dhe lavdia nga sot e gjithmonë. Amen. Faleminderit Zot. Le t'i këndojmë Zotit korin 12 që thot lumturia e Zotit. El gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza es, y su gozo sin medida Él me da. Si tienes ese gozo puedes tú cantar, si tienes ese gozo puedes tú danzar, si tienes ese gozo puedes tú gritar, y su gozo sin medida Él te da. El gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza es, el gozo del Señor mi fortaleza es, y su gozo sin medida Él me da. Si tienes ese gozo puedes tú cantar, si tienes ese gozo puedes tú danzar, si tienes ese gozo puedes tú gritar, y su gozo sin medida Él te da. I lëvduar qoftë Zoti im, falenderojmë Zotin ton, Zoti im ju bekoft të gjithëve në mënyrë madhe dhe ju dërgoj shumë përqafime dhe shumë puthje të gjithëve. Zoti ju bekoft.